Pavarësisht se Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara miratoi një rezolutë që kërkoi armë pushim të menjëhershëm në Gaza, luftimet vijojnë. Ushtria e Izraelit e sërish vijon bombardimet në Rafah, ku vetëm në 24 orët të fundit mbetën të vrarë 18 persona duke përfshirë 9 fëmijë. Gjithashtu, bastisjet rreth spitalit Al-Shifa vijojnë, ndërsa një sulm izraelit brau 30 persona. Një ekip i udhëhequr nga OBSH-ja evakuoi fëmijë të sëmurë rënd nga një spital në Gazën Veriore. Fëmijët të cilët u evakuan nga spitali Kamal Adwan u dërguan në një spital të improvisuar të korpusit mjekësor ndërkombëtar në Gazën Jugore, ku do të marrin trajtim të menjëhershëm. Ndërkaq, forcat ajrore mbretërore të Britanisë së Madhe hodhën më shumë se 10 tonë furnizime ushqimore në Gaza për herë të parë. Pamjet e publikuara tregojnë personelin ushtarak duke ngarkuar arka me furnizime në një avion në Aman në Jordani, përpara se të vazhdonin të hidhnin ato mbi Gaza. Por në një përpjekje për të marrë ndihmë, të paktën 12 palestinezë u mbytën pasi notuan në detin me zë. Në një deklaratë, zyra e kryeministrit Benjamin Netanyahu ka përgatitur se Izraeli do të vazhdojë ofensivën e tij ushtarake në Rafah, një vendim ky që sipas tij merret vetëm nga qeveria dhe jo nga Washingtoni. Ndërkaq, ministri i mbrojtjes së Izraelit, Yoav Gallant, ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ulur tensionet mes administratës dhe Netanyahut. Ai pritet të takohet dhe me homologun e tij amerikan, sekretarin e mbrojtjes Lloyd Austin dhe drejtorin e CIA-s William Burns. Vizita e ministrit vjen pasi kryeministri Benjamin Netanyahu sulmoi Shtetet e Bashkuara për vendimin e Këshillit të Sigurimit të OKB-s, duke i quajtur atë një tërheqje nga pozicionet e mëparshme të SBA-s dhe duke thënë se masa dëmton përpjekjet e luftës si dhe përpjekjet për të çliruar pengjet. Gjithashtu edhe Katari ka përgatitur se rezoluta e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara që bën thirrje për një armë pushim të menjëhershëm midis Izraelit dhe Hamasit nuk do të ketë ndikim të menjëhershëm në bisedimet e armë pushimit në Doha.